Procesi gjyqësor në rastin Bajnska nisi javën e kaluar me seancën e parë të shqyrtimit fillestar, e cila u ndërpre me kërkesë të avokatëve mbrojtës të tre të pandehurve, që janë në paraburgim nga grupi prej 45 personash të akuzuar. Juristët e vlerësojnë si një rast kompleks për shumë faktor, por që besojnë se gjykata do të administrojë me seriozitet të lartë. Nëse gjithçka shkon siç duhet, procesi mund të mbyllet pas 2 vitesh. Pleks natyrisht që e bën edhe fakti që prej 25 të pandehurve aktualisht vetëm 3 janë në masën e paraburgimit, ndërsa pjesa tjetër vazhdojnë të përdorin fshinjën tonë veriore si streh. E natyrisht që sigurimi i prezencës së të pandehurve të cilët aktualisht ndodhen në arreti do të jetë njëra prej sfidave. Kërkesa e vazhdueshme e Kosovës që 42 të pandehurit që besohet se janë në Serbi të ekstradohen nuk pritet të merret parasysh. E dim që Milan Radojčić ka dal edhe përmes avokatit të tij e ka pranuar përgjegjësinë që i njëjtë e ka organizuar sulmin terrorist dhe nuk kemi ndonjë veprim konkret nga ana e Serbisë që e njëjta as nuk ka shqyrtuar ndonjë mas të sigurisë ndaj të njëjtit, pra as nuk ja ka shqyrtuar masën e paraburgimit, e lejemo të e ekstradon të njëjtin në Republikën e Kosovës. Gjyqtari i rastit Arben Hoti vendosi të veçojë procedurën ndaj Vladimir Tolić, Dušan Maksimović dhe Blagoje Spasojević, tre të pandehurve që janë në paraburgim, ndërsa do të kërkojë mendim tek Supremia nëse 43 të tjerët mund të gjykohen në mungesë. Ligji pak është i paqartë. Edhe ministri i drejtësisë kur ka hyrë në fuqi ligji ka thënë që ky ligj vlen për të gjitha veprat penale. Pra të gjitha veprat penale mund të gjykohen në mungesë. Tani më palët kanë konfuzitet me këtë interpretim dhe po presin që shkalla e tretë të heqë këto dilema që shkalla e parë mos të bën gabime qoftë ligjore apo procedurale. Të akuzuarit në rastin e Bajnskës kanë vepra të rënda penale për të cilat rrezikojnë edhe burgim të përjetshëm. Vepra penale të terrorizmit, dëshkueshmëria, kur kemi pasojë vdekje ndoshta më pak se 15 vjet, por mund të shkojë edhe me dënim me burgim të përjetshëm, pastaj edhe çështja e veprës penale të terrorizmit është jo më pak se 10 vjet, pastaj kemi veprën penale të cënimi të rendit kushtetues, e cila po ashtu kur kemi pasojë vdekjen mund të shkojë edhe me burgim të përjetshëm, sa i përket çështjes së veprës penale në shpëlarje së parave, mund të shkojë nga 5 deri në 15 vite, si dhe me dënim me gjop deri në 500.000 euro. Seanca e radhës në gjykatën themelore të Prishtinës për rastin e Bajnskës është para partë të mbahet javën e ardhshme.